Bedri Hamza i shqu sot tu dasht me mashtru Ramiz Lladrovcin. Tu i thonë, ja, na s'e kena përjashtu prej partisë, kurgjo, jo, s'ka dokumenta, kurgjo. Që me bo me e ngul mirë, a din, në zgjedhje, tani mas zgjedhje, si të kryen zgjedhjet, me thonë që tash hec për 4 vjet e zhdukin, qysh i kanë zhduk ata tjerët, a din, që i kanë largu ata tjerët, po mundohen me nshu edhe Ramizit. Ramizi nuk i hanë të fore, ai nuk është qaq naiv me hongër foret e Bedri Hamzës, me thonë jo se kena përjashtu, veç për qëto një muj e gjysë, kë me najt ato, me ju qu një 20.000 vota, edhe si të kryet me 2 janar, me thonë tash hec se u kry puna jote, se s'na vynë mo. Ja, nuk besoj që i hanë të fore ai. Shka s'ba vakia, veç sa një one, ai nuk i hanë. Edhe tash, në që se i hanë që atë fore, për veti nuk, no comment, s'kam shka me thonë për tonë. Në që se nuk e din qka janë ka dojnë ata me i bon, e me hangër së fore me shku veç për zgjedhje për mos me hup votat këta PDK, se këta tash janë panik. Mërgata si voton, Ramizi ja vhek një 60.000, 70.000 vota PDK-s. Në që se Jashar të hinë dikush prej tyne në list me Ramizin, PDK-ja ma nuk s'mundet me thonë që na jena OÇK, se OÇK, OÇK për OÇK, dihet kush është. Nuk ka ato tjetër, a din. Në që se dikush e merr stafetën e OÇK-s, Jashar duhet me marrë, s'mund me marrë këta PDK me Memli Krasniqi e Bedri Hamza, që kanë shit na për pazar në Mitrovicë. S'mundesh me thonë, është partia e OÇK-s e dolën prej luftës, Bedria nuk është sa kon luftë, veç në që se kanë bonë që tash veteran mas mrame, edhe që që kanë bonë shtu kohën e fundit 65.000 që i bontën. Komandant Bedria, se për ndryshe s'mundet me konaj. Shka s'ba vakia, veç unë nuk besoj. Tash ta këshyrëm. Ama një ditë sigur që nëse Bekim Jashari hin list me Ramiz Lladrovcin, unë jam i pari që kam i përkrah, jam i pari që kam i votu listën e Ramiz Lladrovcit. Pse? Ka i thojnë pse Pelen Albinin? Për familjen Jashari, kogja do njerëz të mëdhaj i kisha lanë. Me Albin, me Vjosë, me Glaukë, me krejt, për familjen Jashari se ata janë liria sotit e gëzojnë prej qatyne. Shumica një pjesë nuk e pranon, e di që se pranon, po unë e menoj që ashtu. Që se sot e gëzojmë lirien, e gëzojmë falë tyne. Sakrifica familjes Jashari, që mos ta nishin ata, po dihet hala sot ishëm të fol, mos me përmen emnin. Po nese, fale unë pi baj Ramizit edhe pi tham mos ber viktim e PDK-s, se ti i një ma mirë se une, e s'kisha po qef me pa Ramizin në qatë pozit me mashtru qaq keq për një muj e gjysë, edhe mas me 2 janar me thonë tash hec se s'kem nevoj për ty. E këta të PDK-s janë gjendje me e bo qatë punë. Këta ditë sigurt, a din se e kanë bo shumë e njerit. E kanë afru sa për vota, ja kanë marrë votat, edhe njerë se janë kry votat, edhe e kanë largu, e kanë gjujt mo, kur merre Agim Çekun, shembull. A keni një në herë të fol PDK për Agim Çekun mo? Kur, në jetën e ju. Kur nuk e një. Kur ju ka dasht për vota, e kanë afru, në momentin që i kanë marrë votat për tina, e ka thonë ta shet se ti si e UÇK ti, se kon ti komandant për një me, se komandant për me tash po dolin tjerë, Amo, Ishalla, Ramizi nuk bjen në këtë farë kurthën e këtyne llomëve. Se në qoftë se bjen në kurthën e tyne për me një keqardhje për ta, më vjen keq për Ramizin, ma mirë është me hup, me krenari, me thonë e kum provu, edhe nuk është, nuk është kurgjo edhe mos me fitu. Të paktën del krenar, me thonë unë e kum hi, e kum provu. Ama me të mashtru, kjo është e keqe. Se hen e hup, krejt bota s'mund me fitu, edhe hupin kanjëherë. Edhe Ramizi me hup, s'ka. S'ka dert. Një Ramizi i ka thy n'kurriz PDK, me thonë drejtën, me para një muj dite, i ka thy në kurriz keq. Me bo me thy edhe një herë në kurriz keq, Vje puna që Ramizi bëhet numër një që PDK me fundos, prej me për toke me fundos, edhe me qitë drynin me mshel, është veç Ramizi mundet me e bo qëtë të mirë Kosovës. Se ky ka fuqien, i ka njerëz që mundet me ofru rreth vetit, i ka do njerëz edhe mrena PDK-së që mundet me i marrë afër vetit do njerëz shumë të mirë, që mundet me i ofru, edhe kryet puna PDK-së. Parti e dalën nga lufta është Ramiz Lladrovci, Bekim Jashari, ai tjetri, ai tjetri, ai tjetri, nuk i di kush janë në listë. Prafërsisht i di edhe unë kush janë, po s'pe përmend emnin, amo një di që Ramizi me bo me thy edhe një herë në kurriz PDK-n, PDK kurrë mos ka me mujt me u çu përpjetë. Le ta harron që mundet me ngrit PDK-ja përpjetë me shku. Edhe qëtë herë për vitin e ri, me hi me listë veçantë Ramizi, u kry puna e tyne. Kurrë ata nuk mujnë ma m'u çu përpjetë. Se ky nuk i len mo. Ky nuk i len mo me, me çu kryt përpjetë ata. Se e di, sigurt unë jam që një pjesë e madhe e PDK-së kalon direkt nëpër krejt Kosovën kalon te Ramizi. Edhe te Bekim Jashari. I sigurt jam. Një pjesë e madhe e kryetarëve të komunës që sot janë atje kalojnë me Ramizin. Tu nis prej Ferizajt, Prizrenit e nashta edhe një dy tri tjera. Kaçaniku besa-bes, i sigurt që del me Ramizin edhe me Bekim Jasharin. Për tjera nuk e di, po për tri jam i sigurt. Kam informacione të sakta që dalin me Ramizin. Nejse njerë po ju përshëndes se kaloni mirë deri në videon e ardhshme.